Shikues të respektuar, vazhdojmë tutje me programin ton të sonтëm, të drejt për drejt kontakt pra në Tribuna Channel. Përshëndetje gjithë atyre që tani po inkuadron në frekuencat e televizionit ton. Ndërkohë ju lajmërova në hyrje të këtij edicioni, sonte kam kënaqësinë ta kem në studio deputetin e lëvizjes vetëvendosje në Kuvendin e Republikës Kosovës, zotin Salih Zyba, me të cilin do të flasim gjithsesi për tema të ndryshme që po na shqetësojnë kohëve të fundit dhe këndvështrimin e vetëvendosjes për to, por me theks të veçantë patjetër për lirimin e 4 aktivistëve të lëvizjes vetëvendosje nga paraburgimi, gjë që u bë edhe kthimi i lëndës në gjykatën themelore për një verdikt të ardhshëm. Me këtë rast do të flasim pak për gjendjen e tyre shpirtërore dhe natyrisht rikthimin e tyre në jetën sociale në Kosovë. Gjithsesi, të gjitha këto na i thot sonte deputeti Salih Zyba. Përshëndetje zoti Zyba, kam kënaqësi ju kem sonte në kontakt. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Fillimisht duhet të them që në nëntor të vitit të kaluar gjykata themelore në Prishtinë dha verdiktet për 4 të dyshuarit për këtë rast. Pra ishte rasti për sulmin me zoll në Kuvendin e Republikës Kosovës. Aty u arrestuan Adhe Arifi, u dënua me 6 vjet burg, deputeti Frashër Krasniqi u dënua me 8 vjet burg, Egzon Haliti u dënua me 5 vjet e gjysmë burg, si dhe Adea Batusha u dënua me 2 vjet burg. E kemi rastin e Astrid Deharit, gjithsesi do ta flasim sepse dhe ai ishte në mesin e këtij grupi që u akuzoi për këtë vepër penale që e quajtën si vepër terroriste. Zoti Zyba, çfarë do të bënte vetvendosja po që se do të mbaheshin dhe do të caktojë verdikti nga gjykata apelit për të mbajtur edhe më tej aktivistët e vetvendosjes? Çfarë do të bënte lëvizja? Së pari do të përsëritim këto që vetvendosja ka besuar në pafajësinë e tyre. Sigurisht është gëzuar edhe me faktin që ata janë tashmë të lirë, janë procedura të tjera, po vetvendosja gjithmonë ka paralajmëruar prej rastit të arrestimit të tyre, ka deklaruar, ka argumentuar për asë gjithash pafajësinë e tyre dhe sidomos ka paralajmëruar për përpjekjet tona për me vënë drejtësinë e vend, me mbështet paktën drejtësisë, me argumentuar me argumentet tona para organeve drejtësisë dhe ka bërë përpjekjet maksimale për me arrit këtë moment, po pse jo dhe me verdiktin përfundimtar që të jenë të lirë në ambientet e punës e të familjeve tyre. A keni vizituar ndonjëherë në qelitë e burgosit? Po, edhe personalisht kam qenë në vizitë, po ka kohë më parë, ka disa, sigurisht para vitit të ri ka qenë vizita ime në mbajtjen, vujtje dënimit atyre, kështu që për neve është normale se vizita është procesi, është procedurat, po nuk mund të pajtohemi asnjëherë me formën, me mënyrën që e kanë orkestruar, që e kanë organizuar, edhe të paktën persona që i kanë gjetë mi fajsu për cilën s'ka qenë e besueshme, ndoshta as për vetë ata që kanë inskenuar ose që kanë orkestruar këtë mënyrë, qoftë arrestimit, qoftë verdiktit, dënimit deri tashëm, apo se e marrë shembullin tash këtë rast për përmeni Frashër Krasniqin prej cilësisë, prej një zëdhënse, një zëhellsi më akuzu për granata hellse ose forma tjera, kanë qenë këto të pabesueshme as për qytetarët, kështu që na i gëzojmë faktit që ata tashmë kanë mundësi me qenë pranë familjeve dhe me kontribut sa në studimet që kanë disa të papërfunduara, sa në kontributin qoftë në organizatën tonë, qoftë kudo që ata në jetë përpiqen. Pse mendoni se ju vesh, po e them kështu kushtimisht, vetvendosjes ky rast? Po nuk them ne, nuk kanë thënë gjithmonë provat, faktet për cilën edhe vetë ngarkuesi me këto prova. Prokurori ka dëshmuar ose ka deklaruar në procedura që këto prova nuk identifikojnë këta njerëz dhe nuk janë ngarkesë për këta, por procedura, inicimi dhe hetimi fillimisht për persona të tjerë që s'kanë pas të bëjë me vetvendosjen kanë qenë të dyshimt, më pas muaj më pas kanë vënë dyshim persona për cilën kanë gjetë një metodë më të lehtë të orkestrimit, një grup shoqëror më shumë me quaj kështu, të aktivista vetvendosje për cilën i kanë ngarkuar me të pabama dhe të paqena. E qartë, kishim edhe një raport organizatës FBI nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk mund të ti përfshit gjitha me një të pabesueshme deri tashme edhe në mungesë të provave. Këtu nëse drejtësia në Kosovë ju beson fakteve ose mekanizmave në institucionet e veta të deri tashme apo të paktën që kanë funksion në veçanti të institucioneve që janë ndërkombëtare, në këtë rast FBI për cilën e deklaruar edhe ju, e njëjta në hudhjet poshtë nuk e merr parasysh këto argumente, këto arsyetime, këto prova për cilat ka vënë një verdikt, ka vënë një gjykim për në mungesë të provave, po në një qëllim, ne sidomos se vetvendosja kemi cilësuar si tendencë të pas parasysh edhe momentin e arrestimit, edhe dënimin e tyre që ka dhënë më thjesht 24 orë para procesit zgjedhor, zgjedhjet e kaluara që i patëm, për cilën janë përpjek, sigurisht ata që kanë menduar mirë me pas një dëm ndaj organizatës tonë, organizata e cila atëherë dihej se do të fitonte zgjedhjet, kështu që përpjekjet e fundit të pushtetit apo të mekanizmave që ishin në funksion të atyre ishin për të dëmtuar lëvizjen vetvendosje,
përmes skenario. Këtë janë supozime natyrisht, Gjithë supozime. Jo, nuk po spekuloj, unë po flas bindshëm për këto. Jeni të bindur që ka qenë orkestruar nga kasta politike në qeveri? Të paktën do duhet pezullohen dhe ndërprej çdo ndjekje e aktivistëve, këtë rast secilit prej tyre, të paktën të mos jenë të dënuar, të privuar për lirisë, në faktin për nuk ka ekzistuar asnjë provë, asnjë fakt që të paktën njëri prej tyre është pjesë apo ka qenë vetë kryesi i veprës penale, vepra e cila edhe gjatë procesit, meqense shumë herë kam qenë në proces të gjykimit të tyre, apo të argumentimit qoftë dëshmitarëve qoftë forma tjera, aty edhe gjatë procesit është pa që nuk është e mundur të fajsohen njerëzit për cilën çka se kanë bërë. Andaj lëvizja vendose me argumentet që ka poseduar, të paktën me seriozitetin që çështjes që ka marrë, ka organizuar qoftë rrjeza, qoftë forma tjera demokratike për cilën ka dëshmuar që s'ka të bëjë me një akt terrorizëm, për faktin që akti ose vepra që janë ngarkuar këta është vepra marrone mundshme ligjore që është e sanksionuar me ligj, ndërsa janë trajtuar prej heqjes së dyshimeve në formën e trajtimit dhe së fundi lirimi ose qëndrimi i tyre në forma të arrestit shtëpiak për një vepër që duhet të ishin të paktën në sigurinë e lartë në burgun për cilën është i destinuar për ato vepra. Po a ishit të gatshëm të organizoni edhe protesta për ta? Sigurisht, po ne protesta kemi organizuar me faktin që ndodhi mbytyja e Astrid Deharit në burgun në mbajtje ku ishte në Prizren. Kjo për bindjen teme, vendimi për këtë fazë në mbajtje të këtyre aktivistëve është për faktin që s'u kanë justifikuar, s'u kanë arsyetuar vdekjen e Astrid Deharit, për cilën vendimi i paktën i përkohshëm e zbut sadopak reagimin qoftë qytetar, qoftë organizatës tonë, apo të familjarëve për cilën ka ndodhur ajo që është dëshmi, është një fakt për cilën ka përgjegjësi struktura, hierarkia në këtë rast në pushtet, qoftë në mekanizma mbrojtës, qoftë në ndjekës, apo edhe ata politikë për cilën janë ngutë në shumicën e rasteve janë deklaruar, i kanë cilësuar këta si terroristë apo si të mundshëm apo si kanë kryer. Mendoni që Astrid Dehari u vra në burg? Po ashtu është bindja ime, ashtu është argumentimi i drejtashëm për të paktën se versioni i vdekjes tina ka qenë prej ekspertëve, prej mjekëve ligjor, prej arsyetimit drejtashëm ose prej mosmarrjes masa prej disa individëve që janë përgjegjës qoftë për kujdesin, ato mund me quajtur kujdes intensiv në mbajtjen në formën që është për kujdesja, meqense e dim që trajtohen burgosit, edhe deri te spekulimet, arsyetimet, më pas ndjekjen, qëndrimin e tyre dhe në fund edhe vendimin për cilën gjyqtari Kalludra për bindjen teme ka qenë tendencioz dhe jo argumentuese. Se nëse prokuroria ka iniciuar një procedurë në bazë të hetimeve qoftë zyrtarëve të policisë, qoftë forma tjera, prokurori në momentin parapërfundimtar ka dëshmuar, ka deklaruar vetë se këto prova nuk mjaftojnë me u ngarku këta persona, përkundër këtyre dëshmimeve dhe iniciimeve procedura, gjyqtari nuk ka qenë vlerësim real, nuk e ka bën përshkrimin e dur dhe nuk e ka nxjerrë vendimin e dur, por ka nxjerrë vendim që i ngarkon, për cilën unë mendoj që ai person jo që se ka vendin drejtësi, po ai është përgjegjës bashkë me disa krime tjera për cilën se i njëjti ka marrë vendime edhe për deputet e televizës, nën kupton ose lën me dyshu gjithçka që është pjesë qoftë parapolitikës, qoftë skema tjera kriminale, edhe pse jo edhe për me përfshim me policinë ose me mekanizma të tjerë drejtësisë. Po i kthejmë lutëm edhe njëherë aktivistëve, përveç AD-s, Egzonia Dheu dhe deputeti Frashëri u mbajtën në paraburgim deri në këto çaste, dje edhe u bë lirimi i tyre me vendimin e gjykatës natyrisht për ta rikthyer lëndën tek gjykata themelore. Më thoni si ishin trajtuar në burg? Po do të kenë mundësinë ata të përshkruajnë gjendjen, meqense vizita jonë ka qenë e njëhershme, ka qenë një vizitë. Po a nuk u takuat pasi që u liruan? U takuam me Frashën sot në kuvend, ndërsa me të tjerët Frashi i kthehet ushtrimit të detyrës si deputet, po, ndërsa në përshkrimin që ka bërë me deklarimin prej burg me një letër, ai ka hek dorë të disa aktivitete të tjera po, për cilat ka pasur. Po sigurisht, jo vetëm Frashi, por gjithsesi do të ketë mundësinë të se është keq tash të paragjykoj unë ose të inicoj në një mendim të paktën kështu për secilin prej tyre, po të paktën për Adheun dhe për Egzonin sa ka qenë prezant në prej takimeve që kemi pas të rregullta në zyre, kështu që edhe Frashi ka qenë në hapësinë të kuvendit. Po sigurisht ne aktivitetet e fillojmë edhe si deputet përfshi këtë rast Frashën, qysh nesër në seancën e jashtëzakonshme që është e thirrur prej. Do të flasim pak në fund të bisedës për këto çështjet e vetvendosjes. Më intereson të dija, kishit frikë për këta aktivistë që ishin në paraburgim?
frikë, aja që ka ndodhur me Asdeu dhe Egzoni treguan që kanë qenë të friksuar gjatë qëndrimit në burg? Dakor, unë më vjen keq tash me friksu dhe përmes këtij qëndrimi ose deklarimi me friksu dhe familjar tjerë se kene parasysh në këtë në burgjet tonë ka shumë njerëz që vujnë dënime të padrejta nga ky sistemi padrejt drejt tash. Tash më vjen keq me friksu ose me trillu gjana apo me paragjyku diçka, po jeni friksuar? Po sigurisht, ajo çka ka ndodhur me Astritën ka qenë e mundshme për secilin prej burgosëve në Republikën e Kosovës, tu pas për bazë mekanizmat që sigurojnë hapësirën e burgut, mekanizmat që e dërgojnë dikë aty dhe në veçanti ata që nxjerrin vendime të rëndësishme qoftë për jetën e tyre, qoftë për në veprat për cilën shumë herë janë montime. Megjithatë ata u ankuan pak që nuk kanë pasur edhe shumë vizita nga pjesëtarët e vetëvendosjes. Kush për shembull? Sidomos nga kryesia. Albin Kurti për shembull nuk ka qenë asnjëherë për të vizituar. Po Albin Kurti ka besu sikurse unë se ata së shpejti do të lirohen, do të kenë mundësi me u bashkangjit për të mos marrë. Çfarë arsyetoni ju këtë? Po sigurisht, unë kam pas kënaqësinë dhe shumë dëshirë me shku me vizitu, kam kryer këtë obligim me quajtimi personal, po ja që ka qenë radha e pritjes shumë prej shumë dashamirëve, prej shumë familjarëve, sidomos prej kolegëve qoftë fakultetit të tyre, ka qenë e pamundshme ardhen shprehje shpejt, po për Albin Kurtin këtë rast. Përgjigje diplomatike? Jo, nuk është diplomatike, është shumë reale për bindjen teme, nuk po quaj veç diplomatike. Si mendoni se do të jetë verdikti final i kësaj çështje? Ashtu siç kemi besuar deri sot, ashtu siç shpresojnë dhe janë të bindur edhe vetë aktivistat për cilën e dëshmojnë, kanë dëshmuar gjatë gjitha seanca. Avokatët janë të bindur që do dalin të pafajshëm? Po, avokatët përveç detyrës zyrtare edhe të bindur janë, se në disa raste vetëm detyrë zyrtare, por në këtë rast kanë angazhim vullnetar, kanë angazhim për kushtim të tyre për çështjen, meqense gjatë seancave, gjatë gjykimit këtyre edhe vetë avokatët e kanë kuptuar se ky montim dhe ky ka një tendencë, ka një qëllim, kështu që ata kryjnë kontributin e tyre në raport me drejtësinë në Kosovë. Po pse Frashër Krasniqi i dha dorëheqje nga pozitat e tij në vetëvendosje nga burgu? Po tash a thua çfarë ndikoi? Jo, unë më thënë më shumë ka qenë situata, zhvillimet politike, mund të jenë anime, mund të jenë qëndrimet tina personale, po për cilën nuk jap vetë atë drejtë me gjyku arsyeën pse Frashin këtë rast. Ai ka dhënë dorëheqje për disa përgjegjësive obligime që ka pas në organizatë, përndryshe vazhdon me qenë përfaqësues në Kombin e Kosovës si pjesë e grupit parlamentar të lëvizjes. Po zoti Zyba, çfarë në të vërtetë përçau vetëvendosjen? Çfarë përçau? Po. Krijoi dy grupe, krijoi dy tabore. Nuk më me thonë që ka përçau, mjaftueshëm, këso shprehje adekuate me thonë përçau, po këto paknasit, dakord, ashtu e cilëson ti, unë e quaj si këto paknasit se deri ky moment e ka pru avancimi ose ecja përpara e qytetarisë aktive përmes lëvizjes vetëvendosje. Përsa lëvizja vetëvendosje është subjekti më demokratik në vend, format e bashkëbisedimit, format e vlerësimit dhe format e vendimeve janë shumë demokratike, për cilat ata që u ndërhoqën nuk e quajtën demokratike. Jo, ata mund të quajnë në veprim individual jo demokratik, përndryshe qoftë proceset zgjedhore, qoftë strukturën dhe hierarkinë, lëvizja vetëvendosje është subjekti më demokratik në vend, subjekti i cili e garanton një përparim të shoqërisë. Pse nuk ishte kundër kandidat? Nuk është mbi bazën e nevoja urna? Në zgjedhjet e brendshme, pse nuk ishte kundër kandidat? Pse nëse pyet personalisht se kam pa vetën kandidat potencial as në konkurrencë me zotin Kurti, po as me mundësi dhe aftësitë e mia për të qenë ballë të organizatës. Ndërsa për secilin, meqense statuti jon, si dhe fryma jon demokratike në organizatë e mundson, e lejon, si dhe e kultivon angazhimin edhe konkurencën tonë të mëshme. Meqense Kurti kësaj radhe nuk ka pas kundër kandidat, shpresojmë herë të tjera të ketë kundër kandidat, po pse jo të fitojë dikush tjetër, nëse është në herë e mundshme. Megjithatë, fjala përçarje është më e përafërta për vetëvendosjen, zoti Zyba? Jo, nuk është përçarje. Po kundërshtoni, po megjithatë, po flitet nëse ja thoj me ironi formën që shpjethut ti, po të përgjigj na. Nuk po them vetëvendosja ka krijuar një opozitë. Po faktikisht gjysma e vetëvendosjes ata që dorëhoqën, ata cilëson gjysmën tash nuk po të kuptoj edhe ty si e thu gjysma. Janë individ për cilën janë grupu ose kanë gjetë shumë mendime të përbashkëta për cilët nuk janë pjesë aktive e mekanizmit. Po ata po flasin për një mundësi të krijimit të një subjekti të ri politik. Ajo është edhe drejt edhe mundësi. Po kjo është përçarje. Nuk është përçarje. Kjo është zgjedhje, se nuk përçarja nuk kupton me u nda ashtu siç nuk është demokratike dhe siç nuk funksionon një subjekt. Ti japim pak kohë, sa ajo mund të ndodhë. Si mund të ndodhë?
Mos paragjykoni. Me këtë paragjykim është Po bën jo, domi i madh në vetvendosje pjesa e grupit të zotit Molliçaj ko pas kohë kanë thënë që do të krijojnë një parti të re. Po unë do të largohen totalisht nga vetvendosja. Po e kuptoj dhe arsyetoj. Nuk e mirë pres, po e kuptoj dhe arsyetoj veprimin si grup ose si individ në grupe tjera. Dhe aty pajtoni për përçarje pastaj. Jo, nuk pajtoni për pa pajtueshmëri në çështje të qoftë. Po është përçarje zoti Zyba. Përçarja nuk kupton formë konflikte, formë disdallimi. Po nuk përçarja. Ne. Mirë, në insistimin tuaj në kuptoj, po arsye-timin. Jo, nuk po insistoj, po du t'ju sjell tek. Mund të kemi diskutim për sharrim nëse kemi kohë, se më pranemrove për kohë të shkurt, kështu që tash. Patjetër, koha është e juaja, të unë mysafiri është zot. Dakor, në qëndrimet që kanë dhënë individ, përfshi tash nëse ti grupon i shtunë si grup ose si angazhimi i tyre, unë nuk e quaj përçarje. Përçarje nënkupton kur një format, një nivel i organizatës ose është dëmtu ose nuk ekziston. Jetë që secili në organizatë, ndoshta përfshi edhe kryetarin në kohë tjera, është i zavendësueshëm dhe i plotësueshëm në organizatën tonë. Po nuk ishte kundër kandidat. Ne si vetvendosje ruajm frymën dhe strukturën tonë organizative, statutore, minimale dhe fillestare, po me veçantë është fryma jon, kontributi jon për çështjen tonë, si ajo kombëtare, si ajo shtetërore aktualisht, sidomos në demokratizim dhe në avancim çështjes tonë kombëtare. Megjithatë ata e quajtën mes rreshtave, jo mes rreshtave, po e quajtën edhe troç, diktator zotin Kurti. Jo, ka pas për individve, në këtë rast nëse mund me përmend ka qendruar në Molliçi, ai në për mbledhje që ka paralajmëru ose ka kushzu nëse Kurti do të jetë kandidat ose kryetari i mundshëm, ai nuk do të jem në përgjegjësinë dhe ndoshta në vetvendosje nuk do të jetë. Po fjalori i Aida Dërgutit, ju mendoni që nuk është përçarës? Jo, është një shprehje e çastit, shprehje e një individi, po për cilën nuk e arsyetoj asnjë. Nuk po pajtoni në asnjë mënyrë që ka përçarje në vetvendosje. Jo, përbes nuk e ndikon, mund vje keq te qytetarë që më shumë janë marrë me spekulime dhe me nivelin e diskutimit se sa me. Atë është zoti Zyba. Po është fakt, unë thash, deklarimi ose shprehja banale në këtë rast, qoftë Aides, qoftë neve cilit do qoftë, në publikimin që në formën që është deklaruar dhe që thamë. Ne njeriu që duam nuk i themi atë. Për mua nuk është e mirëpritëm, po do thotë nuk ka dashni, nuk do të thonë që ka përçarje. Do thotë ka përçarje, ka përçarje. Nuk ka dashni, është përçarje. Gjithë tjetër nuk ka. Tash jep kuptim ti këtë rast, po unë nuk e pranoj. Për mua nuk është. Unë respektoj mendimin tuaj, po gjithsesi unë jam shumë i sigurt që thellë në brendi edhe ju mendoni që është përçarje. Jo, bro, nuk mos insistoj se nuk është përçarje. Atëherë çfarë po ndodh me vetvendosjen aktualisht? Vetvendosja në parim dhe në angazhim i ka përpjekjet e veta për projektet, për programin, për alternativën tonë në të ardhmen edhe ato qeverisë. Meqense statuti dhe organizata funksionon ashtu si është dhe me avancim dhe me përparim se kene parasysh në organizatën tonë edhe ditëve ose në kohën kur po flasim tash ka interesim dhe ka angazhim në organizatën tonë. Nuk është vetvendosje, nuk ka marrë të porë vetvendosja. Është damtu në përshtypjen dhe imazhin e çastit për mënyrën e komunikimit, sidomos ato që pe përshkruan ti, por për cilën unë jam i bindur që organizata, struktura dhe çështjet tona nacionale kanë me ecë përmes organizatës tonë dhe përmes mundësisë që do të krijojë në vazhdimsi organizata. Kjo është një moment nuk mund të thoni i lehtë për dikan, sepse ka një hamendje dikush, ka një hezitim dikush, po sapo të rrugtojmë së bashku, përfshi ata që kanë pas pak nësi, do të kuptohet se ecja përbashkët është mundësi për ndryshim. Nuk është qoftë ajo përçarje që e përmend ti në formën tonë, qoftë mos përputhja mendimeve, kjo është forma më demokratike e mundshme në subjekt aktualisht në Kosovë. Po mendoni që elektorati është ndarë në dy pjesë? Jo, jo në asnjë formë. Elektorati si ka mundësi të ndahet për shkak të një grupi ose individëve. Ne të kemi parasysh diçka. Lëvizja vendosje përveç që qëndron ose është subjekti kryesor më demokratik në vend, e ka mundësi dhe vazhdon të jetë grupi më i madh parlamentar, po sidomos në mundësitë që lënë për të shpresuar të qytetarët për cilën ka qenë shpresa, për momentin ka qenë në hezitim unë me quaj tash me këto dyshimet dhe me këto mënyrën se si mediat apo edhe individ janë përpjekje. Na keni dhënë arsye zoti Zyba? Sigurisht, unë nuk përfshi gjitha mediat, po them për investimin. Ne po flasim me fakte, realisht ato çka e shohim na ato po e zbërthejmë. Ne nuk po spekulojmë. Po zbërthejmë, po pe etikën tonë ashtu siç po konvenon jo Juve në këtë rast, po dikujt tjetër ndoshta. Zoti Zyba, megjithatë unë qëndroj tek përçarja. M'falni. Mirë, qëndro ti, po unë investoj për harmonizim të qëndrimeve dhe të... Ne gëzohemi kur ka harmonizim në skenën politike, gjithsesi, po kalojmë të një çështje... Jo vështirë, po të tjerë qytetarë presin një avancim të bashkëpunimit dhe të harmonizimit të qëndrimeve. Cili është ideali i vetvendosjes, zoti Zyba? Cili është ideali? Po. Në këtë rast ideali do të ketë përshkrim më të gjatë, vje keq që s'unë përshkruaj, po angazhimi, po sigurisht, angazhimi jonë për interesa,
Po mirë, qytetari ka menduar që qytetari, po mos i etiketojmë të paktën edhe ata që nuk janë në strukturë që kanë dhënë që janë vetë dorëheq, mos t'i quajmë antikombëtar, nuk janë antikombëtar, nuk kanë përshtypje. Nuk e quajtëm ashtu. Mirë, përçarja nuk kupton ndarjen në boshtin për cilën jemi secili të angazhuar përmes një organizate e cila i mbron vlerat dhe avancon. Është përçarja me kryetarin aktual. Jo, kryetari aktual është legjitim, është funksional dhe para së gjitha shumë energjik për cilën kemi. A ka gjasa të dorëhequrit të kthehen përsëri në pozitat e tyre? Kryetari dhe gjithë tjerë që kemi jo ndikim, po kemi mundësi dhe kemi edhe përpjekje për të pas sa më afër me qenë qëllimit të përbashkët për angazhim, për avancim që është. A ka shanse të kthehen ata në pozitat e vetë? Po gjithmonë janë të mundshme. Unë shfrytëzoj rastin edhe përmes. Jo, ka kontakte, ka takime, po bisedimet për cilën si pjesë e kryesisë kanë marrë angazhim këtë rast Shpend Ahmeti dhe Glauko Njusa, ata do të kenë po bëjnë përpjekje të vazhdueshme për me pas koordinim, sidomos në aktualitet për flasme për çështje madhore, për çështje që cenojnë sovranitetin e vendit tonë, për cilën kemi një bashkëpunim, kemi një bashkërëndim të paktën të qëndrimit dhe të sidomos përmes procesit të votimit që mos të rrjedh qoftë dallimet tona për bindjet, për metoda, për mënyra, për diçka, por qëllimi është i njëjtë dhe i përbashkët. A mund të ketë nesër befasi në seancën e jashtëzakonshme për demarkacionin nga vetvendosja? Jo, befasia është jo nga vetvendosja, kene parasysh më detyrojnë. Do të thotë vazhdoni të jeni një zëri. Po sigurisht, po për mua është befasia ose shqetësimi i çastit se si kryeparlamentari, kryeministri, qoftë edhe presidenti dalin bëjnë thirrje për nesër për votim. Nuk ka nesër votim, në kryesi nuk është caktuar nesër votimi. Është mendu, është diskutu që nesër të shterret diskutimi për votim të mos ketë, ndërsa këta publikisht për qytetarët bëjnë thirrje për votim. Është një manipulim i pozitave zyrtare shtetërore me ndjenjat dhe me përgjegjësinë që e kanë në pozitat publike. Unë këtë rast këtë shqetësim ose të paktën një argument e kam që në këto momente kur na po flasim është një delegacion minimum 8 anëtar nëse s'gaboj në Malzi për cilën shumica janë vota për cilën do t'i duhen këtij votimi. Ata janë të vetëdijshëm, sidomos kryeparlamentari për mungesat e numrave, edhe në veçanti kryeministri dhe bojnë 78 i kanë ashtu po deklarohen. Jo, nuk i kanë pjesë 78 që janë një delegacion në Malzi. Kene parasysh për sa po flasim 2 prej kolegëve tonë, grupi tonë janë me ta. Tash do më bëjnë thirrje publike për me pru ndjeshmërinë e qytetarëve sa që me qenë demarkacioni, si ta them tash, këtë shprehjen më lehtë i kalueshëm ose një moment i pa ndjenja dhe i pa përgjegjësi. Si do ta ndalni nëse vjen nesër deri tek votimi? Po na kemi mbrimë nal prej vitit të kaluar, ka rënë një qeveri e kaluar. Do të jeni të pajisur me gaz lotjes nesër? Ta them masanena, më lejon pak të lutem se gazi lotjes është një prej mundësive, nuk do më thonë që është qëllim vetë ajo. Po ato po ju pyes, a do të keni gaz lotjes nesër? Po do të kemi varet prej mekanizmave të pushtetit, sa detyrojnë individualisht apo si grup. A do të merrni ju me vete? Do të merrni me vete, unë besoj që do të na furnizojnë policia sikur në herë më parë. Nëse është e nevojshme, po ja që nuk duket as e nevojshme kjo moment, të paktën për nesër jo. Unë jam i gatshëm me mbrojtje sovranitetin, jo vetëm me gaz, po me çdo formë të mundshme. Qoftë edhe në hapësirën atje ku nëse ka mekanizma dhe ka mjete për cilat do t'i përgjigjemi qoftë cenimit për format të agresionit, apo në vetë vullnetarizëm për të mbrojtur hapësirën e përbashkët, ose me thënë më mirë shtetësinë dhe sovranitetin e vendit tonë. E qartë. Edhe një gjë tjetër, ju zajednice quani komunat me shumicë serbe, krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pse mendoni se është i rrezikshëm, zoti Zyba? Jo pse është i rrezikshëm, po është më së i rrezikshëm. Për çfarë është i rrezikshëm? Për historinë është i rrezikshëm, për sovranitetin është i rrezikshëm, për secilin qytetar që mendon sepse është një kthim prapa në histori. Po nuk është decentralizim. Na kemi kundërshtuar decentralizimin. E keni kundërshtuar shumë ashtu. Lutem, e kemi kundërshtuar edhe privatizimin. Edhe decentralizimi, edhe privatizimi kanë rezultuar me dëme ndaj interesave shtetërore. Është vazhdimsi, domethënë është bashkësi e këto komunave artificiale mbi baza etnike. Kjo ndarje në baza etnike është e rrezikshme. Na kemi thënë shumë vite më përpara, e kemi kundërshtuar demarkacionin, e kemi kundërshtuar shumë më herët privatizimin si proces neoliberal, formën dhe rezultatet që i ka prodhuar, e kemi kundërshtuar edhe zonat e veçanta. Zonat e veçanta, komunat e veçanta dhe buxheti dhe mënyra dhe siguria në këtë rast e bëjnë një jo funksionim në nivel, po flas me përgjegjësi shtetërore, për cilat do duhet një qeverisje tjetër të merr më seriozisht dhe të parandaloj qoftë cenimin përmes sigurisë, qoftë përmes ndryshimeve vija kufitare,
Po, unë më vlen me përmend këtu me qenë se loja në seancën e fundit ka qenë me kryeministin dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës në përgjegjësinë kush po i shtyn fillimisht 5 minuta e më pas deri në seancën tjetër kush e merr përgjegjësinë. Më shumë flisnin për përgjegjësinë për shtyrjen se përgjegjësinë që është vepër e dënueshme e rënë penale për cilën e jep ose e cënon integritetin dhe sovranitetin e vendit, për cilën tashmë janë të vetëdijshëm edhe qeveria, edhe krye parlamentari e në veçanti në nënshkruesi i marrëveshjes, i cili aktualisht është president e i cili gjen forma tjera me kamuflu, po në veçanti me mashtru ose përmes opinionit edhe me bë presion të deputet për me mujt me boni ndryshim i cili nuk është ligjor, nuk është ai marrëveshja mund cilësohet e pranueshme në formë, po në përmbajtje është cenim ose vazhdim ose përsëritje e cenimit të kufirit për cilën tash kemi argumente. Zoti Zyba juni kategorik të kalimit të realizimit të komunave me shumicë dhe për demarkacionin ashtu siç është sot. Po, shumicat do të mundoni me çdo mënyrë ta stoponi. Me çdo mënyrë. Së është moment, është dëshmu jo vetëm gatishmëria jon për menal, po efektet që kemi bën mirë që e kemi nal. Ka rënë një qeveri si pasojë e një insistimi e një gabimi për me ndryshu diçka që nuk është e ndryshueshme. A u bën një qeveri më e mirë se ajo që erdhëzuat? Jo, sipas jush? E kundërta është një qeveri që ka rënë në një gjendje edhe më të ulët, përfshin edhe prej personalitetit për cilin ne kemi pas konsiderat, qoftë si bashkëluftar, qoftë me të bamat e tina, me heroizmat e tina në Mosharadina, i cili u zotu që nuk do të heq asnjë gerëm, jo që hoqë një gerëm po pihik 8200 hektar të teritorit Kosovës. Ai nuk ka as të drejtë as historike, as të drejtë procedurale, as ligjore, as juridike me gjetë forma me dhaun ato, për cilën bajthirët e deputet të secili veç e veç. Nëse një kryeministër e uni pozit, qoftë për kësnimit LDK-s për rrëzim, qoftë forma tjera, unë e bajthirët e secilit deputet do t'jetë pjesë dhe përgjësi penale e nënshkrimit të demarkimit të kufit, për cilën nuk është demarkim. Është ndryshim i vijës tonë kufitare, e ka thonë dikur kryeministër në një opozitë të bashkume, i njëjti sot ka vendosë për me rujt pozicionin e tij në qeveri, me bën një gabim më të madh se sa ata që e kanë nënshkruar kur e kanë inicu. Ne jemi bind në procedura, në diskutim me profesionista që aty kryeministri dikur në zamës kryeministri ose në këtë rast presidenti thashë ka mujt mos me ditë do gjëna. Se s'ka pas diskutim, s'ka pas ekipe sa të mjaftueshme profesionale, ndërsa tash mas gjithë atij diskutimi, mas gjithë atij rreziku dhe gatishmërie për me ndërprej një proces të dëmshëm, i njëjti sot gjen forma me kamuflu. A i besoni gjetjeve unë vesh edhe një gjë raportet të komisionit të Bulliqit? Këta pushtetarë aktual jetojnë ose krijojnë situata të pasigurta për vendin tonë, sidomos këto me ndryshim kufish dhe me cenim të integritetit, apo edhe forma tjera me speciale me diçka, jetojnë mbi çat bazë të pasigurisë aktuale. Zgjatja pushtetit tyre është mbi baza ditore me cenim dhe me shantazhe, sidomos përmes procedurave nga deputetët e tyre, për cilën një pjesë e tyre na e dim se si janë zgjedhur ata, po si kanon shprehje të jenë përfaqësues qytetarëve. A besoni në gjetjet e komisionit të Shpëtim Bulliqit? Po. Po ato po kërkon edhe kryeministri. Dakor, sidomos konstatimi i tyre që ky proces i demarkimit sipas fazës parë nuk ka qenë demarkim, ka qenë ridefinim i kufirit, për cilën nuk ka pas autorizim aq më pak një zëvendës kryeministër atëherë, për i cili e ka cenu, për cilën do të ndiqej penalisht, po me qenë se po gjenë forma me shty demarkacionin, unë mbaj thirrje, kërkesa ime është që ky demarkim të kthehet në pozicionin zero, të shqyrtohet për komisionet të përbashkëta dhe të merr një epilog të qartë. Po zoti Zyba është një marrëveshje ndërkombëtare. Nuk është marrëveshje ndërkombëtare. Është marrëveshje ndërkombëtare. Ne të trajtu gabim jo, është të trajtu gabim marrëveshja po është marrëveshje parem për qëndrime, po jo për konstatime, se demarkacionin Malizi e ka bën ndryshe me terminologji ndryshe dhe me qëllim ndryshe, ndërsa te ne jemi të e bën ndryshe. Mos përputhja e niveleve të njëjta profesionale apo në qëllim konstatim, ato herdo kur do të hedh poshtë. Ne bëjmë thirrje që sot mos mu shty qoftë 90 ditë, qoftë afate tjera, po mu kthyn pikën zero, mos mu njoftë, më u dhon mundësia Malizi me përmirësu qoftë gabimin, qoftë qëllimin që e ka pas, mos të çuar armiqësor, po ndaj territorit për posedim të atij territori, ne bëjmë thirrje që këto me u ndryshu sa më shpejt dhe me rifillu. Po kërkesa e qytetarëve zoti Zyba është që të votojnë demarkacionin. Nuk është e vërtetë. Ata janë gatshëm për liberalizim. Po, vetëm se janë gatshëm për si lëvizje, po i kontribuojnë përmes formës demokratike dhe përmes angazhimit tonë. Kene parasysh, nëse u demarku apo nuk u demarku nesër kur fillojmë me Malezi,
pyetja ime konkrete është çka me Serbinë. Kemi një delegacion aq i madh sot në Bruksel apo kudo që janë, këtyne herë në periudhë gjatë ka qenë Edita Tahiri për cilën nuk zën respekt as të shumë qytetarë, kene parasysh sot është një delegacion i përbomje që nuk e dim, nuk janë transparent as me qëllimin që janë atje, po as me zhvillimin dhe me takimet që kanë zhvilluar qoftë 24 orët e fundit apo në përpjekje që do të kenë ditëve në VM. Me Serbinë si do të diskutohet, nuk po mund mi bind nën individ përfaqësues që thirrën në emër qytetarëve të Kosovës, e po mund me bon bisedime. Po qëllimi i këtij demarkimit në formën që është për me rujt pozicionin e pushtetit, sidomos me rifillu negociatat me Serbinë, për cilën për mua janë të papranueshme, po dhe janë shumë tendencioze me fillu me u cenu këtë rast kufinin në gjitha anët e Kosovës. E qartë. Zoti Zyba, faleminderit shumë që ishit pjesë e kontaktit sonë. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, folëm me zotin Zyba, me zotin Salih Zyba, deputeti i legjislaturës së re të Republikës së Kosovës në Kuvendin e Republikës tonë nga radha e televizjes vetëvendosje. Bisedën e plot që ata që nuk kishin mundësi ta ndiqnin, mund ta ndiqnin nesër në faqen tonë në YouTube. Të plot pra nesër nga mëngjesi do të keni mundësi, është një intervistë interesante me zotin Zyba që zhvilluam sonte. Ndërkaq ne po vazhdojmë pak me reklama, me mesazhet e miqve tanë afaris për t'ju rikthyer edhe rrjedhës këtij edicioni, kemi edhe shumë materiale për të transmetuar deri në fund. Faleminderit që jeni me ne.